Përshëndetje. Situata është për momentin shumë qetë, pram kemi pas te për bombardime, eksplodime, granatime, luft në Kiev, po edhe në rrëthim të Kievës. Për momentin janë bisedimet mes Belarusis edhe Ukrajinës, kështu që për moment nuk ka gjujtje edhe nuk ka alarme, kështu që ne jemi të sigurt. Ndërkohë, ju jeni të sigurt si është situata në qytet, qarkullimi jo vetëm i gazetarëve, por dhe i civilëve në këto rrethana që natyrisht ka dhe kufizime prej më të ndryshmeve, ndërsa po i shohim dhe disa prej materialeve që na i ke dërguar që mbase mund të na dhe komentosh pak që tregojnë disa artileri të forcave ukrainase, por dhe prezencë në teren deri në front line, kështu thënë në vijën e frontit. Po, situata që thash edhe më herët është për momentin e qetë, po lëvizje nuk ka në qytet. Asteni banori Kievës nuk livrit se është gjendje kritike. Qështë të thashtë dhe maherët, ka pos prom bombardimet të mdoja, ka pos edhe të lënduar, sot e kem vizitu një spital afër Kievit, spitalin matë madhë për femi, atu kanë humbur jetën gjatë këto dy dite fundit, dy femi në moshën 7 dhe 9 vjeç, kështu që situata që e kem përjetuar të ja o kanë të merë, se cili prej femive që jenë smut, jenë kanë në përpëdruma të shtrim se nëse vjen alarmi ose nëse bombardojnë, atëherë se kanë mundësin ata fëmi që janë pa qef me shku poshtë në podrum, po du të me qëndru aktualisht në podrum me kreveta ren mas renin në podrum. Ndërkohë po i shohim dhe momentet e ndërhyrjes mjekëve që na i ke dërguar pra fëmijët vegjël që vuajnë pasojat e këtij agresioni rus dhe veç traumës kanë dhe plagë të rënda. Për fund, zotri Beqiri, nga kontaktet ndryshme me qoftë luftëtar, qoftë qytetar Ukraina, si përkthehet gjithë rezistenca që ata po e bëjnë dhe sa ka mundësi që kjo të vazhdoj edhe më shumë ditë duke pa në anën tjetër shtimin e gjithnia më të madhë të agresionit rusë? Si pas mendimit ton, po edhe informata ton, bisedat mes Belarusis edhe Ukrajinës janë vetëm shtyse. Do me thonë që Ukrajinasët janë të pregadit për luft, të pregadit me ushtarët, të pregadit me civilista, se cili burë i gjdo shpije e ka kap armën edhe po do me luftu, është moral jashtë zakonshëm i madhë që une si gazetar, po edhe gazetar tjerë që kanë përjetu lufta ma shumë se unë, e kanë cekë që është jashtë zakonisht tepër